Eduardit Lindjen. Në tre shkur të vitit 1953, ka lindur këngëtarja e njohur korçare Fatbardha Hoxha, që në moshë të re ajo spikati me zërin e saj melodios. Kur ishte vetëm 15 vjeqe, Fatbardha filloi punë si soliste në estradën e Korçës, duke ju bashkuar grupit të këngëtarve të talentuar si Spanja Pipa, Donika Zëre, Mjallaq Zalëmi, Apostol Simoni e shumë të tjerë, të cilët kanë dhënë një kontribut të madh në fushën e muzikës, në ruajtjen e traditës së këngës popullore e qytetare. Ishte muzika ajo që na lidhi bashk, shprehet këngëtari i njohur korçar Dimitër Disho, bashkëshorti i Fatbardha Hoxhës, i cili njëkohësisht ka qenë edhe koleg i saj. Përveç se bashkëshorte, siç e thatë, unë kam patur dhe shoqe jetë, dhe kënga që ajo që fillimisht na lidhi. Dhe krijuam familjen tonë, lavdi Zotit, jemi me nipër me mbesa, dhe gjithmonë na ka shoqëruar kënga, ajo që na ka dhënë forcë, që këtë familje të bukur e shëndetshme që kemi, do Zoti ta në fëmijët tanë, në nipërin, në besa që kemi, të kenë vazhdimësinë e jetës. Ka qenë një periudhë shumë e lodhshme. Neve në 365 ditë të vitit, mund të këndonim 300 ditë në vit. Duke përfshirë, në Shqipëri nuk bëhet fjalë për s'kemi lënë në fshatë, reparto shtarake, aksione, do më ka qenë një periudhë shumë e mbushur, dhe nga kjo marri kënaqësi se sot ata njerëz që na kanë njohur, na flasin me simpati, na respektojnë, na nderojnë, e ky është çmimi më i madh. Një prej kolegëve të Fatbardhës që në fillimet e jetës së saj artistike është At Spiro Katundi, i cili ka një urim për të në ditën e saj të lindjes. Ndihemi nderuar që mund të flas sot për një mikën time, kolegen time, bashkulltarën time të këngës në vite. Bardha është nga këngëtarët më me eksperiencë të këngëtarëve profesionistë që kemi patur e parë, që kemi patur në estradën e Korçës. Unë kam patur fatin të kem disa duete me Bardhën atë kohë. Është një këngëtare që ka prekur festivalin disa herë në Radio Televizion Tiranë, së bashku edhe me të bashkëshorti me Dimitrin, edhe me unë, edhe me Kullën Belmazin, të gjithë dhe këngëtarët që ishim në estradën atë kohë. Edhe kemi një ecuri të rrugës tonë në muzikë, së bashku që të gjithë, edhe jemi ndjerë si motrat e vlezër. Po Bardha është ka këngëtarët që bëri një emër shumë të madh atë kohë, u dublua edhe me Vaçezelën në disa raste, kështu që suksesi i Fatbardhas ishte shembull për ne të gjithë. Bardhas unë i uroj të ketë 100 vjet të bekuar nga Zoti, me shëndet dhe me familjen e saj të mrekullueshme, që të gjithë si familje ata edhe Bardhave në veçanti, fal dashuri për të gjithë miqtë dhe për të gjithë bashkëtarët e Korçës. Fatbardha Hoxha ka qenë këngëtarja e parë që ka përfaqësuar qytetin e Korçës në festivalet e radios fillimisht, në festivalin e 9 dhe të 10, në vitet 1969 dhe 1970, e më pas edhe në festivalet e këngës në radiotelevizionin shqiptar, duke korur sukses me pjesëmarrjet e saj. Një nga këngët më të njohura për publikun ka qenë kënga Gëzuar e Avni Mulës, pjesëmarrëse në festivalin e 10, si dhe dueti me Gjergji Suljotin për herë me këngë në festivalin e 15, ku Fatbardha ka qenë dublante e këngëtares së madhe Vaçezela, këngë e cila fitoi çmimin e tretë në këtë festival. Gëzuar, gëzuar, të tillë gëzim ha ka në botë, si kjo hare që na pushton dhe të tira, sepse festivalin e 10 e kam hapur edhe televizorat ishin në masë. Kjo që një gëzim të cilin e kishë bërë Avni Mula. Fatbardha Hoxha ka marrë pjesë në shumë kompeticione kombëtare e ndërkombëtare me ansamblin Skënderbeu, si dhe ka dhënë një kontribut të madh në ruajtjen dhe përcjelljen në breza të serenatës korçare. Stafi i RTS Korça përmes kësaj kronike i shpreh urimet më të mira. Gëzuar ditëlindjen, Fatbardha Hoxha.